Gaforrja. Ju po mësoni pikës parë se si do të bëni ndryshimet në jetën tuaj tani, doni apo nuk doni, jo ndryshimet do të vinë. Kështu që është mirë të shkoni në mënyrë të moderuar për gjatë kësaj kohe, duke pritur të gjitha ndryshimet që vinë në shtegun tuaj. Ju do të mësoni ndryshimin midis të qenit i vendosur dhe agresiv. Dhe këto të dyja nuk kanë asnjë lidhje me njëra tjetrën. Problemi është se ju keni nevojë të madhe për të çuar përpara projektet tuaja, por çdo gjë po vënohet dhe durimi juaj po i vjen fundi. Ju nuk doni që të jeni kaq me këtë ndjenjë të urgjencës, por thjesht ju ndiheni ashtu. Është e lehtë të thuash se mund të ngadalësoni, por përpiquni që të shmangni marrjen e rreziqeve, marrjen e nxitimit ose të bëni gjërat me urgjencë për alërinë të gjitha planet tuaja për më vonë. Profesioni juaj duket se ka të ngjarë të jetë në qendër të vëmendjes për gjatë kësaj kohe dhe për këtë arsye ndiheni kështu siç ndiheni tani pak të zhgënjur. Ndoshta jeni duke pritur një lajm për ndryshimin e punës, promovim, marrjen e përgjegjësive ose ndonjë pozicion udhëheqës. Por çdo gjë duket se po vonohet. Nga ana tjetër, ndiheni të përmbajtur në një karrierë që nuk ju përmbush. Ju gjithashtu mund të jeni në fazën që të vendosni disa detaje përfundimtare një projekti pune. Kjo mund të jetë shqetësuese në fund të fundit, por duhet ta dini që është aq shumë shpërblyes ky projekt. Ndoshta do të bëni disa zgjedhje të reja ose ndoshta do të shtoni idetë tuaja që janë shumë inovative. Këmbgulja juaj do të shpërblehet dhe do të arrini rezultatet që dëshironi. Edhe për karrierën, për ata që po presin të marrin vendin e punës, edhe për ata që kanë bërë projekte dhe për personat që duan të marrin një rol udhëheqës. Është një kohë shumë e mirë, por nuk është ky momenti që të vendosen këto gjëra, do të vendosni pak më vonë. Do shta mbas datës 20 korrik e tutja, si datë që ta dini. Do të bëni diskutime të nxehta, do të shpërthejnë diskutimet, mendimet e zemruara dhe akuzat. Ide dhe mendimet tuaja duket se nuk po pranohen nga grupi. Mund të ndodhë që ju jeni të fiksuar në pikpamjet tuaja për jetën dhe keni bindjet tuaja dhe doni patjetër që këta persona t'ju kuptojnë, po sido që të jetë, komunikimi dhe marrveshjet po ndërpritan. Pra bindjet tuaja nuk po pranohen. Ju ndjeni dëshirën e madhe për të kërkuar informacione të reja, për të zbuluar, për të kuptuar se çfarë është dituria në këtë fushë. Në fund të kësaj kohe do të çliroheni nga mendimet e vjetra që e penguan kundër vështrimin tuaj për jetën. Do keni shumë qartësi mbi jetën sepse mendja hapet dhe do mësoni gjëra të reja, është përpjekja e madhe e njeriu për të hapur fletët e vetëdijes dhe për të marrë sa më shumë njohuri. Angazhimet sociale, marrëdhëniet, grupet e miqve dhe të gjitha bisedat që bëni me këto grup janë burimet diskutimeve, argumentave dhe konflikteve. Pra keni kujdes kur bisedoni me të tjerët. Mund të ndodhë që juve doni patjetër të çliroheni nga kufizimet e së kaluarës ose pengesat. Ose kjo mund të jetë edhe mënyra se si keni bërë ju gjërat e tashmë ju krejtësisht po kërkoni të bëni një jetë tjetër, por shikoni që të tjerët janë të ngadalt dhe ata nuk po përshtaten. Dhe prandaj jeni të shqetësuar, keni parasysh të llogarisni mirë financat tuaja për gjatë kësaj kohe, sepse do ketë ulje ngritje të financave. Bëni llogari të mirë, kujdesuni për veten, kujdesuni për paratë në kuletën tuaj, të mos dalin pa llogaritur. Duhet të jeni të durueshëm dhe të lini situata të rrjedhin. Jeta është e mbushur tashmë me lëvizje, ndryshime, pavarësisht sa shumë ju përpiqeni për ta vendosur këtë bazë të fortë, do të ketë ndërprerja.
papritur. Do t'ishte mirë të qëndroni fleksibël, pozitiv, të besoni tek vetja juaj dhe do të shikoni që përgjatë kësaj kohë do të kaloni mirë, nuk ka nevojë të shqetësoheni ose nga ndryshimet në punë të dridheni. Do të kaloi dhe ju të përfundimisht do të vlerësoni shumë kthesën e ngjarjeve pasi do dilni në një situatë të favorshme për jetën tuaj. Shikojni pra këto ndryshime, ndoshta ndiheni të pafuqishëm sepse nuk keni çfarë të bëni ato momente kur vijnë ndryshimet, por gjithashtu hapni krahas për këtë mënyrë jetese të re, që është më e kënaqshme se sa ajo që keni bërë në të shkuarën. Pavarësisht se ju nuk jeni shumë të sigurt, sepse nuk po shihni akoma drejtimin që do të merrni, sido që të jetë, keni durim dhe prisni, rastet i bëni ndryshimet këshillohuni, merrni opinione, bisedoni me njerëzit që janë më të vjetër në moshë që kanë më shumë eksperiencë se ju. Ky personi që po ju shkakton këtë dhimbje është gjithashtu e mundur, trajtojni mirë këtë njeri, se nuk keni çfarë të bëni, keni durim dhe trajtojni me mirësi. Dal nga dal do të ndriçoheni, do të zgjidhni problemet tuaja, sepse do të analizoni nga vijnë këto gjëra, çfarë është kjo që ma bën jetën kështu, kush ma shkakton këtë gjë. Koha do t'i shërojë të gjitha plagët. Dhe gjatë kësaj periudhe juve do të gjeni lehtësim të kësaj situatës me këtë personin tjetër i cili duket se ju shkakton shumë probleme në jetën tuaj. Është koha për të menduar, është një kohë për të reflektuar mbi ngjarjet e kaluara, dashuritë e kaluara, situata të cilat ju kanë shqetësuar dhe për të marrë vendime për të ardhmen. Ndoshta është një kohë për lutje, për meditim, për të qetësuar shpirtin ndoshta ose për dëgjuar art muzik. Keni nevojë të rregulloni jeton tuaj, edhe për veten tuaj dhe për njerëzit tuaj të dashur. Duhet të harroni dhe të falni, falini të tjerët me gjithë zemër që të çliroheni nga inati ose të çliroheni nga ato ndjenja që ju kanë shkaktuar negative. Në disa raste do të përballeni me fakte që ju keni ndonjur aty jo nga dashuria, po keni ndonjur nga frika. Ti përket disa personave që kanë kaluar marrëdhënie të shumtuara në të kaluarën, me persona të cilët nuk janë marrë vesh ose me narcisistët, që futen jetën tonë dhe na përpinë. Gjatë kësaj faze do të shfaqen në situata që ju duhet i analizoni, do të lexoni, do të studioni. Gjithsesi, pavarësisht marrëdhënieve të kaluara, hapeni derën tuaj për këtë dashurinë e re që do të vinë në shtegun tuaj, që nuk ka lidhje fare me të kaluarën. Edhe është më mirë që dashuroni të jetoni, se ndryshe çka kuptimi ka jeta? Dashuria është forca më e madhe në jetën e njeriu. Do t'a forconi shumë vetën, do keni një tendencë për të qenë të vendosur edhe nuk do t'i merrni parasysh opinionet e të tjerëve në lidhje me këtë projektin që po bëni, do zbuloni në një ndjenjë të re të identitetit edhe do filloni të bëni më shumë punë për veten tuaj, t'i sistemoni. Ndiheni shumë të sigurt kur jeni duke punuar edhe duke bërë strukturën, ulni kokën dhe punoni shumë. Dhe ndoshta emocionalisht ndiheni të ftohtë ose të largët, edhe nëna juaj ka qenë shumë e rrept në një farë mënyra. Takime, do takojni me të tjerët në fillim të muajt, përpjeket janë bashkëpunuese, do të bisedoni me personat e tjerë se si do t'i bëni punët. Rrjedh kjo energji, nuk ka probleme, por gjithsesi argumentat. Pranojni argumentat e të tjerëve dhe keni kujdes për gjatë bisedës. Intuita dhe krimtaria artistike e theksohen për gjatë kësaj kohë. Jeni fiksuar mbas marrëdhënieve të dashurisë dhe dashuria duket se akoma nuk është zgjidhur. Emocionet janë gatoruar dhe e shfaqni shumë emocionet, kënaqeni shumë. Unë ju uroj suksese, unë do të kthehem përsëri, do t'ju tregoj ngjarje interesante, deri atëherë ju uroj të keni shumë.